Mango është një frut shumë i veçantë që ndihmon organizmin dhe forcon imunitetin gjithashtu. Por është edhe një frut të cilin e gjejmë në receta të ndryshme, si ato me shije të kripura, por edhe ato me shije më të ëmbla. Sot, së bashku me menaxherin Sajmir Kule, ne do të propozojmë për të gjitha anvisat dy smoothie mjaft të veçanta, të cilat sigurisht ju mund t'i riprodhoni dhe në shtëpi tuaja ose ndoshta ti porosisni në momentin që do jeni në bare. Miri, mirë se t'gjejmë fillimisht. Mirë se na erdhe, na kishe marrë malli. Ritakohemi me shumë kënaqësi. Dy receta mjaft interesante, si çdo herë tjetër, me disa këshilla sigurisht edhe me shikuesit, që ka si përbërës... Si që the dhe vet, mango është një frut i veçantë, për nga vitaminat që ka, ndihmon organizmin në shumë gjëra, lëkurën, stomakun kur ka dhimbje, ka 40% e nevojës ditore për vitamin A që i forcon dhe imunitetin. Edhe është një frut i shishëm. Pa. Dhe me të cilin mund të realizosh edhe smoothie apo lëngje të ndryshme? Mund të kombinosh smoothie zakonisht, sepse është tul, nuk është si portokalli ose si molla. Pa. Pra është e përshtatshme për smoothie-n. Mirë, është edhe një frut vetëm pak i kripur si çmim, ëh, nuk është se është edhe shumë kërkohet, domethënë ka kombinime të ndryshme që t'jen edhe të shijshme, por që sigurisht ta kemi dhe të përballueshme për xhepat tanë. Po, normalisht ne mundohemi t'i ulim ato, po prap sado do arri atë çmimin. Por këtë kërkohet pavarësisht pra se është pak i shtrenjtë për t'u bler sërish në smoothie të ndryshme është i preferuar. Po, është goxha i preferuar edhe siç ta kam thënë dhe më parë, në disa momente njerëzit zgjedhin lëngje të ndryshme, për shembull për imunitetin, zakonisht në periudhat gripale, përdorin goxha smoothie-n e mangos. Pa. Sot çfarë receta ke rezervuar për shikuesit tan? Sot kam dy receta dhe e para është, si të thuash, për mëngjes, për të plotësuar nevojat e mëngjesit, ka qumësh, ka kos, ka mangon, ka dhe banane. Pa. Kjo është e para. E para. E dyta, zakonisht mund ta konsumosh edhe ndre, ka ananasin, mango dhe lëngun e portokallit. Pa. Ndërkohë do të nisim njëherë me përgatitjen e recetës së parë, mirë ja? Po, patjetër. Domethënë, to i gjen në internet, janë kombinime, unë mundohem t'i gjej sa më të thjeshta edhe sa me kosto sa më tullet. Po, janë të thjeshta, duhet thëmë, por që ka dhe kombinime, për shumë që janë to farakia, boronic, po jo të gjithë si që the dhe ti mund të përbollon. E vërtet. Fillimisht, qëfar duhet të bëj me smoothie-n e parë, që si bazë ka mangon? Kemi qumshi, kosin, mangon dhe banane. Dhe... Do i edhim gjitha në blender, do i miksojnë, do të nxjerrin smoothie-n ton. E vendosim ndërkohë blenderin këtu që të fillojmë me njëherë nga puna. Është përgatitje që do shumë pak minuta pa tjetër. Është thjesht. Fillimisht. Tash i fillojmë, hedhim ingredientet, pare në edhim qumshin. Po, një gotë qumshti është mjaftueshme. Një gjysë gote, kosin. Po, e hedhim dhe kosin ndërkohë. Qofse dëshironi si mas tinës shtem dhe akull, gjithsesi. Po. Jemi akoma herët, besoj. Ndërkohë kemi edhe banane. Dhe banane. Më çudit fakti si mungon molla, si gjithmonë e gjejmë kështu si frutë të kombinuar, po thuaj se në çfarë lloji... Po zakonisht mango, nga që banania ka dhe efektin që e trash lëngun, krijon atë smoothie kompakt. Kemi dhe mangon i kemi lënë për në fund, ëmbëlsira për në fund. Të lutem. Duhet ta qërojmë. Fillojmë qërojmë mangon, është shumë e thjeshtë për të qëruar. Një mango, gjysë mangoje... Gjysë mangoje... është e mjaftueshme, po. Do të na duhet gjysma tjetër e mangos edhe për smoothie-n e dytë apo jo? Për smoothie-n e dytë. E hedhim ndërkohë. Po, fillojmë e hedhim. Edhe gjysmën e mangos. Dhe pothuajse është gati. Fillojmë ta përzijem. Dhe pas disa minuta që e kemi gati tashmë. E kemi gati, mjafton të servijen. Për ta konsumuar dhe sigurisht ndoshta si pas dëshirës edhe mund të shoqërohet me diçka tjetër për të ngrënë të letë, sigurisht se... Për mëngjes. Vetë, po.
edhe kjo ka, kam përshtypjen edhe proteina, edhe kalori. Kjo, thëmë unë që është një mëngjes i plot. I plot. Edhe nga ngjyra dhe nga aroma, është fantastike. Dhe përveç vlerave sigurisht ushqyese që ka, e shëndetshme për të konsumuar, e kemi gati smoothie-n e parë me bazë mangon. Gati tashmë për ta konsumuar. Me shumë vlera, me shumë vitamina. Patjetër. Me shumë vlera ushqyese. Siç e tha mango. Sigurisht është edhe aroma shumë e mirë, jam e bindur edhe shija patjetër. Edhe shija shumë e mirë. Dhe ka ardhur momenti të prezantojmë tek shikuesi recetën e dytë, smoothie-n e dytë dhe kombinimet që ti ke përzgjedhur për të bërë përveç mangos që është si protagonisti i recetës sigurisht. Mangon e kemi të ftuar në VIP, do marrim ananasin, portokallin, edhe do bëjmë smoothie-n e dytë, i cili është me vërtet edhe i shijshëm. Edhe në drek mund marrësh ato vitaminat që ti kërkon, sidomos vitaminën A. Ananasi dhe portokalli ndoshta anon pak të pjesa më e afërt si shija, apo nuk ka të bëjë, është kombinim, po themi, i përshtatshëm që... Ananasi dhe portokalli, portokallet tani për momentin janë të ëmbla, po ananasi është pak i afërt, plus mango jep atë shijen e veçantë. Edhe kemi një lloj ekuilibri shijesh që lëngu hyn më shumë në ndim të lëkurës. Në ndim të lëkurës. Dakor, nisim më njëherë nga përgatitja. Patjetër. E nisim nga portokalli. Un kam dhe shtrysën e madhe, po më që po e bëjmë kushte shtëpie, po e bëjmë te shtrysja manuale, ase. E shtrydhim portokallin me dorë. Jemi më praktik kështu, edhe më popullor sigurisht. Qofse nuk kemi shtrysë të madhe, kemi vetëm blender në shtëpi. Patjetër, po. Gjenë gjithmonë mënyrat alternative për të gjetur zgjidhje. Tashi marim ananasin. Ja, ku e kemi ananasin. Ananas na duhet thjesht i copë. Pa. Ne fillojmë e qëroj. Një copë na duhet. Është e mjaftueshme, a? Pa. Edhe ananasin si që qërojmë shalqi. Si që konsumuar, po. E njëta mënyrë. E njëta mënyrë edhe ananasit. I eqim atë pjesën e fort që ka sipër. Dhe procedojmë me pjesën i eqim të pjesën. Po, lartë. Do t'ja shtojmë portokallit. Do t'ja shtojmë portokallit, do më thonë, do edhim blender, do shtojmë portokallin dhe në fund fare. Mangon. Kemi smoothie-n e radhës. E lëm këtu për momentin. Pa. Na duhet sërish blenderi. Pa. Ja ku e kemi dhe blenderi. Pasi qëruam ananasin. Aha. Të qëruam dhe mango. Dhe është thjesht më pas procesi i po, bashkimit për të përftuar masën i një smooth. Të tre produkteve, pa. Shumë i thjesht edhe ky smoothie. Po. Nuk duhet shumë, më mirë se ne shpeshherë. Edhe ndoshta harrojmë dhe na duhet her pas here ti shohim, ti kemi përpara syve që të kujtohemi dhe të kujdesemi për veten tonë, për shëndetin tonë, ëh. Po. Këto janë mënyra shumë të mira për ta bërë këtë gjë. Konsumimi i lëngjeve apo nuk e di se ku kam dëgjuar një shprehje që thotë ti përdorim ushqimet si ilaçe që mos përdorim ilaçet si ushqime. Që shumë e bukur, po. E vërtet. Shtojmë ananasin. Shtojmë edhe ananasin. Na kombinon këtu ngjyra e verdhë, e kemi. Po, këtu është familja e biondeve. Një smoothie biond. Dhe tani është momenti që të shtojmë. Do shtojmë dhe portokallin. Dhe pas pak minutash besojmë se kemi të finalizuar edhe smoothie-n e dytë. Ja ku e kemi. Pasi kemi hedhur gjithë ingredientët, fillojmë përgatisim smoothie-n. E kemi tashmë pas disa minutash gati. Tashmë e kemi gati. Thjesht dhe mjafton ta hedhim në një gotë dhe ta konsumojmë. Si në shtëpi tona, ashtu ndoshta edhe në bare kur ulemi sigurisht mund ta porositim sepse është e shijshme dhe me vlera ushqyese. Duhen theksuar këto sepse janë fakte. Tashi
E kemi gati. E kemi gati për ta shërbyer. Do ta afrojmë edhe smoothie tjetër. Ja ku i kemi. Si në ngjyra shumë të bukura. Edhe të shishme dhe me aromë shumë të shishme, po. Edhe pipat. Edhe pipat i kemi të kombinuara. Mirë, shumë faleminderit edhe një herë dhe të lumshim duart. Faleminderit ty, ishte kënaqësi Klodi. Shpresojmë ti kemi ardhur në ndihmë dhe anvisave, shikuesve që po na ndjekin në këto momente, për të kombinuar, për të realizuar ata smoothie të ndryshëm, por që sigurisht si bazë do të kenë mangon. Po, mangon, shpresoj që po. Mund t'i gjejmë në internet formulat, qofse ingredientët, qofse portokalli të bëndon për somatu, nëse diçka. Gjejmë lëngun që duam ose ingredientët që duam në internet, edhe i kombinojmë vetë sipas kombinojmë sipas dëshirës. Mirë, faleminderit. Sipas nevojës. Patjetër. Faleminderit. Suksese. Mirupafshim. Ishte kënaqësi të mirë pres. Faleminderit.